Është zgjeruar këtë diel sipërfaqja e përmbytur në territorin e Bashkisë Shkodër, kështu sipas njoftimit të bashkisë, sipërfaqja totale e përmbytur është 1220 hektar, e rritur me 100 hektar. Në njësinë administrative anamalit, janë 1200 hektar të përmbytur, rrugë obotit, ka prezencë ujë 65 cm e rritur 5 cm, ndërsa ujësia suplika 1 vijon te jashtë funksionit. Në rrugën e obotit po operon 1000 kalueshmëri së lartë së bashku me 4 forcat e ushtrisë. Në njësinë administrative Daç janë përmbytur 20 hektar tokë bujqësore. Në vendin e quajtur Urrele të Shirqit, rruga Shirq Darajat ka prezencë ujë në rrugë 30 cm. Për momentin rruga është e pakalueshme për mjetet e ulta. Nga ana tjetër niveli i lumit Drin shënon kuotën 6.10 m, ndërsa niveli i Liçenit shënon 8.45 m me një rritje prej 20 cm, ku kuota maksimale është 8.7 m.